Fatit e Zoti e rion braqe. 5 minuta Zoti ali Zoti. Zonja Kryetare e Parlamentit, kolegë nderuar. A bëhet drejtësia me një projekt rezolut? Mendoj që drejtësia është në ndërgjegje e politikanëve, është në ndërgjegje në një kombi, dhe pastaj po marrë disa pikat vogla. Zotin Tahiri, i cili është, ka qenë ministri brëndshëm, e vendosi opozita apo pozita? Zëvendës kryeministrin, i cili ka ikur, e vendosi pozita apo opozita? Themi në realitetin real Shqipërisë, sepse jeta është reale. Ne vim nga një sistem postkomunist, i cili, nga një sistem komunist, i cili ndërtonte botën virtuale, propagandë. Pra, qeshnim kur duhet qanim. Tani, ju mendoni që drejtësia në një shoqëri vendoset me një projekt rezolut, me një votim prej disa deputetësh, disa antarësh? Drejtësia është sfida më e madhe e një shoqërie. Drejtësia gjendet në ndërgjegjen e shoqërisë dhe elitave. Kur elita në Shqipëri sot është më e pasura në rajon, kur elita shqiptare, deputetët dhe politikanët shqiptarë, jo të gjithë, i veçoj ata që janë të ndershëm, sot janë më të pasurit në Shqipëri, duan të bëjnë drejtësi. Le të më ndihmojnë juristët në këtë sallë. Shteti nuk e bën dot pushteti. Armiku më i madh i shtetit është pushteti. Kush kupton nga filozofia së drejtës e din që armiku më i madh i së drejtës është pushteti. Armiku më i madh i shtetit është pushteti. Pra, drejtësia nuk bëhet dot me një rezolut, me disa rezoluta. Dhe po ju citoj një marksist, i cili jeton në kohën e shkollës Frankfurtit, që ishte filozof, Horkheimer, që thot: "Nuk mund të ketë drejtësi në një sistem të padrejtë." Shkollë e famshme e majt, e cila ndërtonte dhe mendonte ndërtonte një të majtë moderne, ta bënte të majtën europiane, ndryshe nga e majta sovjetike, dhe thoshte: "Nuk mund të jetoj dot në një sistem të padrejtë dhe të ndërtoj drejtësi." Ktu unë ju flas juristëve, sepse drejtësia është në radhë parë bazuar dhe në filozofinë së drejtës, në bazat e filozofisë së drejtës, është ndërgjegje. Njeriu i drejtë është njeriu i ndërgjegjshëm. Dhe sa për bisedë, lideri global sot ishte shumë dobët. Recitoi, ishte të mërsish dobët. Sepse sot Shqipëria nuk ka korrupsion, ka një projekt për vjedhje. Me që koha është kaq e shkurtër, sa që 5 minuta i bie të marrësh diku as 5 herë, 10 herë frym, po mundohem ta përmbledh. Ju kam parë shpesh herë që të nderuar zonja zotëri, kryeministin e Shqipërisë që del dhe kërcen nëpër Europë. Këtë e bën vetëm një kryeminist që është kryeminist i Indisë, quhet Modi. Të gjithë kryeministët e botës kanë drejt të takojnë diasporën e tyre. Po duhet flasim për ekonominë, duhet flasim për drejtësinë, duhet flasim për strategjinë kombëtare të një kombi i cili në 91-shin ka dalë me 33 milion banor, 500.000 emigranti kanë Greqi, gati 400.000 kanë Itali. Është një kombë drejt zhbërjes, është një kombë drejt ekzistencës, është një kombë që nga mëngjesi deri në darkë e shoqëron frika. Frika për punësim, frika për jetesë, frika për ushqim. Dhe një kombë është i friksuar kur ai ka problem ekzistencën e tij. Madje edhe qeveria është e friksuar se do pushtetin dhe nëpërmjet pushtetit qeveria ekziston. Sepse pushteti jep siguri dhe kjo projekt rezolut është frikë. Është frikë për të pasur pushtetin, sepse kryeministri e di që shokët e vet do ta hajnë siç ka ngra jata, sepse është Partia Punës që në fund han dhe shokët e vet. Dhe në fund shokët do hajnë liderin. Kështu që të nderuar koleg, me që na keni ftuar dhe ne si opozitar, ne mund të kemi problemet tona. Ne jemi pjesë e shoqërisë shqiptare. Ne jemi shqiptarë gjithë dhe ne kemi probleme. Ne jemi një opozitë në krizën tonë shoqërore. Por gjithë të dëme për 11 vjetë qeverisje, gjithë të hajdut, gjithë të 5D e 6D, të gjithë të zëvëndës kryeministër, e dini ju që keni një zëvëndës kryeministër në rati? A mundet ju të bëni do të drejtsin me një zëvëndës kryeministër që ka ikur nga Shqipëria dhe akuzot për 500 miliard dolar, ku keni shqiptarët të cilët në përbot lajmë pleqët e botës dhe kanë arruar pleqët e tyre, e dini ju që shqiptari ju sot është zmeqari i Europës, jeta e mërgimtarit. Ju mos flisni shumë, se jeni gjithë miliarderë. Ju keni shumë arsye të hedhni valle. Ju mund ngërceni nga mëngjesi deri në darkë. Dhe këtë nuk e them për të gjithë deputetët e opozitës. Ka njerëz të nderuar në opozitë, ka njerëz opozitar në opozitë, kanë të drejtat e tyre. Unë do doja që parlamenti dhe kuvendi jon të kishte një bisedë për ekonominë,
të kishte një bisedë për strategjinë, të kishte një bisedë për një komb i cili është drejt ekzistencës. Është drejt, është populli më emigrues sot në botë dhe në rajon. Megjithatë, unë ju falenderoj sepse respektoj kohën dhe shpresoj të kemi biseda esenciale. Ju faleminderit. Zoti Braçe, kanë kërkuar fjalën ministri Manja para ju.